Ashtu siç zotuam në fushatën e 83 mandateve dhe siç ngritëm 83 kartona të gjelbër në Kuvend pro rritjes graduale të pensioneve gjatë këtij mandati historik, tani më e kemi nisur kthesën. Sipas kategorive përkatëse, pensionistët që prej këtij janari përfitojnë një rritje e cila çdo janar do të dyfishohet. Pra janarin e ardhshëm do të marrin dyfishin e shtesës këtij janari. Janarin pas tij, trefishin e shtesës këtij janari. Pastaj katërfishin e këtij janari dhe në Shqipëri në 2030 do të ndalet ky progresion tek pesëfishimi i shtesës së mirëseardhur të janarit të këtij viti, pra të këtij viti. Kjo kthesë është një çlirim i madh për mua. U deshën vite reformash. U desh një përpjekje e madhe për rritje ekonomike. U desh një përmirësim rrënjësor në mbledhjen dhe administrimin e të ardhurave. U desh shumë çka që të vinim në pikën ku një Shqipëri tjetër, nga ajo 10 vite më parë, të bëhet vendi i rritjes pensioneve pa minuar themelet e stabilitetit financiar të shtëpisë sonë të përbashkët. Unë e di se si i kam shtrënguar dhëmbët për të bërë durim, se si ndjehesha, se si sikletosesha, se si mezi nxirrja fjalët kur thosha s'ka mundësi, nuk kemi lek për ta bërë, s'është e mundur, duhet fillimisht të rrisim mundësitë e shtetit, s'e bëjmë dot, se nuk mund të minojmë shtëpinë ku rriten fëmijët tanë. E pra, duruam, por më në fund erdhëm në këtë pikë, sepse punuam çdo ditë për kthesën që sapo ka nisur. Dhe më e mira është e gjitha përpara.